Roma, si nga një mirë, dashuri për juve, dashuri. A qështo me ija? Qështo me zemra. A po qështo, që, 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 qështo, që? Jo dyja do të bëmë mirë, jo dyja se unë që ina. Që po bëni? Do bëni gjysë për gjysë, edhe mu se bëna, anë janë. Si ma qëshini? Ja, qëshini nga një mirë, dashuri për të gjë. Ja, u hunë gjamë me një herë. Po që se ty s'ta dënë kom heqë. Se gjithë dhe dhe naj koma, naj dëra, naj diska. A ma kur po ullë në këto diqysh, op, kështë, si kralit. Po bërë, po të shonë të ru. A dhe o, një vetë ta imponën që ashtë të më najtë. Jo po, që. Si zëj komën mi kom. Që ashtë do. Raki, së përshkej ka me kule koma mi kom. Ja, më si qëtë, që ashtë në speqe se, bile me t'kallëzu, prom, tu do është me qitë komën mi kom, që është të më bëdi nërvëza i burri jam. Se? Si e ma mirë në të nejtë, në tu do është me qitë komën mi kom, kur a i punë këshurë tha. Ti e tha, si kur për më do këta, si kur kë ke trosh pak, a? Te këshurë, a unë e mirë një herë në sy. Ta është ti e si kur për më do këtë së pëtjetohet mo, a? Vede? Unë e të dollë. Kur hapë e shokunatën që aty? Ku që aty? Që aty? Që aty, a? Që aty? Hapë e thamë, mëri, që e që u kitë saban në këjshi? Po? Tha, oh, ju, për om qëfar fërime e madhe ka fëry, thash, po? Qa që fërime e fort, tha, që sëtë kër i kom qelë sytë, pe i gjumit, e posh vetën që i kisha pas lajnë këjshi, ka të tashtë të rrëtë. Shajtë! Ajo kam këtë, shpipa, fif shpipa. Ajtë dhe poshtë, a di që shumë bë këtë grotë e hëlla, që do të shpipa, me ta të gjigavë, të thënë, jë u trosha, jë flejta, atje, jë kështu jashtu. Hajtë dhe poshtë dhëtin, neve troshave, pa allas në hamë për kur gjo. I këshyrim punë të tëna, e më shilim gujen edhe veç hajmë. Po pro, nërmanë, nërmanë. E ki jemi e pa ditë vindjen. U, hajde përhajt, aja festove. Normal që dëftë mja festu. Kejt vetë i ka thirë. Ani dhe? Po krejt vetë më rritemin asë një. Po hajt se s'ka lidhe ka një herë në dhërë. Jo, po, po. Me të sa kingje, sa vena, sa kusherine. Shë. Pa, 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 plus njoni, i shorë me femën dvetë. Ani dhe? Që ani? 25 jetë! Ani? E shatirat? Një? Barbi i thëjshin. Pagojle modhe. A, te kopitur të në trek për para. A? E ti dëshiraj. Me konsh në shirahat. E me jetu edhe shumë, shumë, shumë vjetë, 100, 200 vjetë. Po? Edhe, për pas shtypjes, edhe shëqirit, kur mo, kur gjëtë jetër mos mi u që? Kejtje hupje! Kejtje hupje! Ku përse të në bërë? Vizdura, një qka mi u kalëzu, o burra. O burra, shumë kujdes gjithë kohën e fundit. Jeni në një periud kur gratjën shumë nevrike. A dim se e nevrike? Se nuk ju binë të esha ta manë. Ja pa që e vëni me mujtë do barkë me hekë. A një ti do barkë për dhe? Ha? O që veqë e rodë, veqë flajtë kisha nejtë. Po? Veqë flajtë bre, tak. A një që shjenë salonë, që shpa janë. Të e këqyrë televizorin, veqë kër po vjen i farë gjumë e... Më kënaqë. Aha. Po, aha. Po që una përshkoj dhëmë gjumit, me plejtë. Po? Gjumit përën salon. Unë e gjitha këmë duhe. Unë i komor mi përvu dhe tesha verëre. Po? Dhe tesha të plajës. Po. Që loja një vis një sen në karota banë. Qka është do? Peshkiri. Dhe që maj mën, edhe me s'ka posë qare pa u bënjere se na, hi, hi. Na, po si na, po ku ko më si na. Na, jela pëpulli maj kulturum në ruzullin të kësur. Ska, ja. Na, qa që na të kulturum me të dukum,
sa që gjamat i lojna me gazeta. E të ardhme në këshyrim në finxën të kafës. A këta bujna na gratë. A di që ka ndalim gruja me granatë. Ha, qka? Unozën. Unozën? Po, u ahu që atë. Unozën. Gjysa shpiz shkaj. Për ata tham une, jeta është shumë e shkurt. Bëjeni atë që ju bën të lumtur dhe rini me ata që ju bën të buzëqeshni një jetë. Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma Kosovë, mirëmbrëma shqiptarë, kudo që të jeni, nga do që të jeni. Në të katër anët e botës, nga se edhe nga të katër anët e botës edhe na shkruajnë, edhe na ndjekun. Dhe kjo pas 14 vitesh të ekzistencës së emrit, Odeon, është për ta respektuar, për të ndjerë mirënjohës, edhe për ta duar të fitojmë sigurisht. Ashtu është. Ha ja ku jemi bash, jemi këtu në sesion e fjalës së mirë këtu në bukur në Odeon Radio Televizionin 21. Edhe këtë javë do të kemi shumë çka të bukur. Bile, neve koincidon këtë mbrëmje kur po realizojmë spektaklin tuaj, veç jemi me votimin e favorshëm në Këshillin e Evropës për Republikën e Kosovës. Për zotin, tashi e pash aty një zoja, zojusha, një dreqa që bërtit ke Kosovë është Sërbi, si se kanë kuptua hale që kur s'ka me qenë? Jo, ala. Si dhe që tjetë, është për ta duar trokit e për ta uruar. Edhe urime, ne? Urime, urime. Urime, urime, si dhe që tjenë u shto. Kur kemi sukseset të këtila, kur hecim tutje, është e jashtë zakonshme dhe ne duhet të vedisohemi edhe më shumë që të punojmë natë e ditë për këtë vene, për këtë dhe, për këtë liri, që e kemi synuar për 3.000 vjetë dhe tani e kemi dhe e trashëgojmë. E bukra është që njerëzit që din duhet edhe të duan dhe të nëndihmojnë të gjithve që t'ja dalim. Në të sëndërtuarit e asaj që quhet shtet i realizuar, ku kualiteti i jetës së njerëzve të jetë ashtu si që është në Amerikë, në Anglië, në Francë, në Gjermanie, në Evropë, ashtu si që meritojë. Do të kemi shumë sjasonte, do të kemi gjëra të bukura, musafir të veçantë. Leti falinderojmë nga zemra ata që janë suportu ju një fuqishëm me mështetja ju në mirë. Sponzore tanë duke fillun nga sponzori ju në general që po ndërton një qytet afer qendrës e Prishtines me standardet më të larta. Shkon të Berisha Group, del me shpi, park, rezidencë nga Berisha Group. Realisht që dini çdo javë për ne, për kujdeset, për grimin, për undulimin, për përgatitjen, për të na bërë më të bukur. Agonita Hair, Agonita Sogojeva, Fush Kosovë. Dhe pa humbur kohë. Bile, hiq pa humbur kohë. Pëtëm pse po qeshi. Pse po qesh? Pse që ta Agonita Hair mujta me thonë nona, pse pithu krejt vetë. E, ti manjef energjin. Atë moment që të nëton me më gadalsu, nuk më gadalsohem. Prita ku po mërë gjithë, ti përnë sonja të lova. E, po, Agonita... Nuk mërëmet në zonë, definitivisht. E ka pas risk të javë që unë ta falenderoj për gjithë pregaditjet që na i bënë ne. E, cim tutje. Do të vinë në vazhdim, zonë e zotri, ato që vinë me satiren, me aligurin, me metaforen, bitë gjitha me humorin, për të nasjel gaz, mrekuli në shtëpi tona, gjdo të shtu në spektaklin tuaj, Odeon, Kulja dhe Dada Hyrë.